pas pak se respekt. Se ke atë drejt ti, se si vishe mu në puna ime. A më dush me pas pak respekt se kina Ramazan. Po si gja me shiku. Epa, a syt kontrolohen. T'lutëm, ke respekt pak. Ti duke që je shumë kësho, që i maskilis që i ndalo këto, po si e prindim, ti për mama ndalu mu. O, që shtu sënë po. Jo, a du se du në sënë zënë po. Po më kam për prindim jetë, të ne, aslan shpiti një. Sve se vetën të rëga. Ve se vetën, i e shumë i dobet. Po mu kanë që ka imë unë e sleon shpime i e. Urdo? Ta ndaloj dhejre mësë me hinë shpire. Aja, mu ma baba imë së më mati. Ti e as kushi këtu për mu, ti e si gjithë konkurentët të tjerë. Unë e vishë po t'kallë zoj banë pak aty ku nuk të tako. Mos provoko, banë pak respekt. Bylli sytë, asë mos e shiko këtej nga u shiko ande ka këtë drejtimi. Mos po kam ku me shkube për se fram nejta për jatë. Si e, nuk e di qa njeri ju, po e cëmëra ti e se ta ka pafi tyra në të ty. A kemi pafi tyra në të ty. Si përdojnë shkëte që i përdojnë fërë pëlloj. Ti për të thënë apo lëvizë? Po, Florent! Ti për të thënë apo lëvizë? Po, Florent! Koftë mua që i përdojnë. Po, Florent! Po, Florent! Pra asni luj heqë, pra asni luj. Ti se më t'i s'foli ma i që Allah. Për qef! A i për më besë në një unës që to që dalë mas të janë? Unë i për më besën! A për më shprej për qema? O, gjëbe më su lasë. Ek si shatë ma, shka ma me të shatë foli me ty isha arqes blokë. Jo, jo, falën e shta mo, po më ka orë gjina për e nesës. Vazhdo, vazhdoj, vazhdoj, vazhdo. A një qatë i gjena që shumë se ka më qatë. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Po lebës si jap shumë fjolë material ti në Allah. Që shkove më ullë atinë. Vesh, kesh t'i kalëzut i shka, po së më neve foli. Shka ka e mi kalëzu? Kesh t'i kalëzut i shka, që? Do në t'bëndaj debat vërë. Mu t'kam kalëzu t'i t'i shka, pra. Edhe në bilet e imën, bo. Ti më unë është me dalë, vetë se nëse e ki familjen të smutë. Për ndryshe, t'i rridhja të tullat, kitë për kamë më dhe në livritë. Ti hapë, ti po me dalë pëse aj, banë të qefi sa meti, aj, banë të qefi mua. Mërë të qëtoj të dejra një shkelëm, pak të banë në kishe po kaj edhe një shkelëm, aje! Rose. Po, a ju banë dikuj në qefi që dula jo? Eq. Po ku në eq? Zvanë, që ti mërë. Allah, ile, që do shtë me po? Kjo është të do një shko, se për me një unë e për me një po. Ti tha, qështu, qështu, tha. Po unë jam që ki që e lojën. Jo, dhe këtë e pëllu lojën dhe këtë. Këja ki pas shaoj ku t'luhet. Mas ku nga nga rejnë, mas kralicës. E mbron kralicën, i shkon pi unat e vëp. Funcionoj pi unat kaolin e vëp. Edhe kaolin e topat vëp. Edhe topat jo lanfajrat vëp. Edhe tani më kralicën. Shlojë mo. Dite me zonë ma përmijës, dite e u pëllojën. Po që pëtoj që ti, po në mo që e duhë. Edhe, edhe ty se ki i dashni i ata, se me pas dashni ju e t'kisha qube, në gjithë tanë. Po, ty e kive, aja t'ka shok. E unë s'dalë për shokë që e përshajnë. Me kohën me vaki i banë të dashni. Se ti kime morë venin e pas, si ti mirë shparët me ta në nujnë e mjallë të shkoni. Maldive. Maldive, adje. Shime, jo, fa Maldive. Kusme. Që përshet ja konë? A përshë që jakoni noti? Kus që jakoni noti? Oj Maria, shak i një shtin që ati me zi? A përshë falim për e nesën? Po, ja volim. Jo, vëlla. Po, ma shtin e bërë për e nesën, e sa për vejës. Sta për e nesën. Kaj e gjevzama dhe shtinjët atjena. Se ta një qaj t'i vene avoje.